Në vim Ministri i brendshëm të Sander Leshaj kërkoi angazhim maksimal nga të gjitha strukturat e policisë për sezonin turistik. Në një komunikim online me drejtorin e përgjithshëm të policisë dhe prefektët, Leshaj tha se nuk duhet të lejohet zaptimi i asnjë hapësire plazhi publik përgjatë vijës bregdetare. Duhet që të fillojë më një herë puna për inspektimin e të gjithë sipërfaqes së vijës bregdetare, me qëllim që atje të mos ngulet asnjë çadër pa leje. Në qoftë se kjo do të ndodhë, në qoftë se do të ngulen çadra pa leje, duhet të vjeni gatshëm për të shkullur ata persona që kanë përgjegjësi për territor, për të shkullur nga zyra, nga karrikja, nga posti zyrtar, bim narkotike, do ta konsideroni edhe një çadër të ngulur pa leje atje në plazh, ndoshta më shumë se sa i bim narkotike. Ministri i brendshëm u ndal edhe tek kultivimi i kanabisit, ndërsa zbuloi edhe qarqet më problematike. Konsiderohen ende disa qarqe të vendit, si qarku i Gjirokastrës, i Shkodrës, i Durrësit, i Vlorës, ku kërkohet përqendrim vëmendje maksimale, pa lënë në heshtje, pa lënë pa konsideruar edhe qarqe të tjera, Lezhë, Berati, Elbasani. Pra tentativa për kultivim ka në shumë qarqe të vendit dhe përgjësia e se cilit pra jush është lufta në tre fronte. E para, vënja para përgjësis e administratorëve. Leshaj pranoj se ka patur edhe rastet të implikimit të oficerve të policisë në grupet kriminale të trafikut të drogës. Fenomenet e kultivimit dhe kanabis, apo fenomenet tjera kriminale në vend, lidhen në një farë mase me punën e pamjeftushme, nga njëherë punën e keqe, nga njëherë punën kriminale të elementëve të caktuar edhe brenda vetë rradhëve të policisë shtetit, të cilët duhet të identifikohen dhe të vijnë para përgjegjësisë. Kemi patur vitin e kaluar disa raste, punonësish policie të cilët janë proceduar penalisht, për moskullin e detyrës, apo dhe për fshirje aktive të veprimtari palishme në bashkëpunim me elementë kriminal. Nisur edhe nga rikthimi i lëvizjeve në kufi, Leshaj kërkoj që strukturat të jenë në gatishmëri për të parandaluar shtimin e fluksit të emigrantëve.